Juristë dhe Shtëpisë Bardhë paraqesin sot një përmbledhje të argumenteve të tyre në gjyqin ndaj presidentit Donald Trump në Senat, ku nesër fillojnë procedurat e plota. Dhjetra protestues u plagosën sot në Bagdad dhe qytete të tjera të Irakut në përleshje me forcat e sigurisë. Mijëra aktivistë pro-armëmbajtjes, duke përfshirë antarë milicisht të armatosura, po zhvillojnë një tubim në shtetin Virginia për të protestuar kundër rregulloreve të reja për kontrollin e armëve. Mirëmbrëma dhe mirë se vini në programin e Zërit Amerikës Ditari. Unë jam Ilir Ekonomi. Në këtë emision mund të ndiqni mes së tjerash, Kosova dhe Serbia nënshkruan të hënën me ndërmjetësimin e diplomatëve amerikanë një marrëveshje për rihapjen e linjës ajrore Prishtinë-Beograd. Presidenti i Kosovës, Hashim Thaçi, dërgoi sot në parlament dekretin me të cilin mandaton kryetarin e lëvizjet vetëvendosje Albin Kurtit të formojë qeverinë e re. Në Shqipëri, Prokuroria e Posaçme Antikorrupsion nisi sot marrjen në pyetje të një grupi personash lidhur me koncesionin e sterilizimit të pajisjeve kirurgjikale. Do të kemi edhe një kronik nga Tirana, flet për sfidat ekonomike me të cilat pritet përballet Shqipëria gjatë këtij viti. Filloj me lajmet. Juristët e Shtëpisë Bardhë paraqesin sot një përmbledhje të argumenteve të tyre në gjyqin ndaj presidentit Donald Trump në Senat, ku nesër fillojnë procedurat e plota. Në një përgjigje të mëparshme ndaj dy akuzave të miratuara nga dhoma e përfaqësuesve kundër presidentit, avokatët Pat Cipollone dhe Jay Sekulow thanë se Senati duhet i hedhë poshtë këto akuza, pasi ato bazohen në shtrëmbërime të rrezikshme të kushtetutës që do ta dëmtoni rënd strukturën e qeverisjes. Ata argumentojnë se dhoma e përfaqësuesve synon të minojë fuqinë e presidentit për të përcaktuar politikën e jashtme dhe se po përpiqet të kontrollojë dhe ndëshkojë degën ekzekutive për privilegjet e saj kushtetuese. Në përgjigje të akuzës se presidenti Trump ka penguar Kongresin duke i udhëzuar pjesëtarët e degës ekzekutive që të mos respektojnë thirrjet për të dëshmuar, avokatët thanë se këto veprime ishin një pohim legjitim i interesave të konfidencialitetit që bazohet në ndarjen e pushteteve. Ligjvënësit e dhomës së përfaqësuesve që shërbejnë si prokuror në këtë gjyq tashmë e kanë paraqitur përmbledhjen e argumentit të tyre, ku thonë se i qartazi provat vërtetojnë plotësisht se presidenti Trump është fajtor për të dyja akuzat e paraqitura. Gjyqi ndaj presidentit Donald Trump fillon nesër në një senat të kontrolluar nga republikanët. Demokratët e dhomës përfaqësuesve, që në këtë rast si shtam shërbejnë si prokuror, do të paraqesin argumentet e tyre para panelit që do të drejtohet nga kryetari i gjykatës së lartë. Impeachment rules. Will all senators now stand or remain standing and raise their right hand? Të njëjtën në Senat, kryetari i gjykatës së lartë John Roberts bëri histori duke drejtuar ceremoninë e betimit për gratë dhe burrat që do të shërbejnë si antar të jurisë në gjyqin kundër presidentit Trump. Senatorët u betuan për paanshmëri, por udhëheqësi republikan i Senatit ka thënë më parë se po punon krah për krah me Shtëpinë e Bardhë. Imagjinoni që ju jeni një antar i jurisë dhe gjyqtari hyn në sallën e gjyqit dhe thotë: "Unë kam qenë në konsultime të pandehurin dhe ne jemi pajtuar që nuk do të lejoj që prokuroria të therrasë ndonjë dëshmitar. Unë nuk do të lejoj që prokuroria t'ju tregojë ndonjë dokument. Asnjë antar i jurisë nuk ka dëgjuar ndonjëherë një gjë të tillë në gjykat, sepse kjo do të ishte absurde." Presidenti Trump këtë javë përsëri tha se ai nuk bëri asnjë gabim në telefonatën e korrikut me presidentin e Ukrainës, në të cilën Trump kërkoi hapjen e hetimeve ndaj një rivali politik. Në atë kohë, presidenti Trump po mbante pezull $400 milion ndihma ushtarake të miratuar nga Kongresi. Ekipi i mbrojtjes i presidentit Trump ka argumentuar se hetimi për shkarkimin e presidentit nuk duhet të kishte ndodhur kurrë, pasi ndihma u lëshua përfundimisht pa u shpallur njoftimi për një hetim të rivalit politik. Kur keni dikë që për shembull akuzohet për një krim, le të supozojmë se keni shumë prova, por juria e madhe të dënon thjesht për diçka që nuk është krim, dhe kjo është ajo që ka ndodhur këtu. Ju keni shumë prova të debatueshme që mund të çojnë në dy rrugë,
por votimi ishte që presidenti të akuzohej për abuzim të pushtetit, që nuk është brenda kritereve kushtetuese për shkarkim nga detyra. Demokratët duan të therasin dëshmitar të rinj në gjyqin e Senatit pas zhvillimeve të fundit që kur dhoma e përfaqësuesve dërgojnë në Senat akuzat, por republikanët thonë jo, duke fajsuar demokratët për nxitim të procesit. Shefi politikës jashtme të BE-s, Joseph Borrell, tha sot se dikush duhet veproj si vëzhgues në mënyrë që armëpushimi në Libi të funksionojë. Ai foli para gazetarëve në prag të një takimi të ministrave të jashtëm të BE-s për situatën në Libi dhe për marrëveshjen e arritur të dielën nga një grup udhëheqësish botëror. 12 udhëheqës së bashku me përfaqësues të lartë nga BE-ja, OKB-ja, Bashkimi Afrikan dhe Lidhja Arabe morën pjesë në një summit një ditor në Berlin për të arritur marrëveshjen mbi Libin, ku forcat e dy qeverive rivale po luftojnë për pushtet. Marrëveshja bën thirrje për të respektuar një embargo armësh dhe për të mos ndërhyrje në Libi. Embargoja e armëve duhet respektohet dhe të kontrollohet më rreptësisht nga sa ka ndodhur në të kaluarën, tha në përfundim të samitit kancelarja gjermane Angela Merkel. Sekretari Amerikan i Shtetit Mike Pompeo u kërkoi palëve libiane që të shfrytëzojnë mundësinë e ndërmjetësimit të OKB-s dhe të vendosin vetë për një të ardhmë. Dhjetra protestues irakian u plagosën sot në Bagdad dhe qytete të tjera në përleshje me forcat e sigurisë, të cilët po përpiqeshin të hapnin rrugët e bllokuara. Protestat shënojnë rifillimin e trazirave antiqeveritare pas një ndërprerje prej disa javësh. Në sheshin Tajaran të Bagdadit, protestuesit hodhën gjatë natës shishe me benzinë dhe gur kundër policisë, e cila u përgjigj me gaz lotësjellës dhe granata çorientuese, thanë dëshmitarët. Në qytete të tjera të Irakut jugor, qindra protestues dogjën goma dhe bllokuan rrugët kryesore. Ata thonë se kryeministri Adel Abdul Mahdi nuk i ka përmbushur premtimet përfshirë emërimin e një qeverie të re të pranueshme për irakianët. Policia e Bagdadit tha se forcat e saj rihapën me sukses të gjitha rrugët që ishin mbyllur nga tubimet e dhunshme. Në Shtetet e Bashkuara, mira aktivistë pro-armëmbajtjes, duke përfshirë antar milicisht armatosura, po zhvillojnë një tubim në kryeqytetin e shtetit juglindor të Virginias për të protestuar kundër rregulloreve të reja për kontrollin e armëve. Rreth ndërtesës së Kapitolit në kryeqytetin e këtij shteti Richmond janë shtuar masat e sigurisë. Senati i Virginias miratoi të enjten një ligj për kontrollin e së kaluarës të çdo personi që ble armë zjarri, si dhe kufizon blerjen e revolverve deri në 1 në muaj. Një projekt ligj tjetër rivendos të drejtat e qeverive lokale për të mos lejuar armë në ndërtesat publike dhe objekte të tjera. Neonazistët, militantët dhe grupet e tjera për të drejtat e armëmbajtjes deklaruan se do të mblidheshin në masë për tubimin e së hënës, i cili organizohet çdo vit nga lidhja e mbrojtjes së qytetarëve në Virginia. Për shkak të kërcënimeve të dhunës, guvernatori i Virginias, Ralph Northam, ka shpallur gjendjen e arzakonshme të përkohshme që ndalon të gjitha armët nga sheshi i Kapitolit në Richmond gjatë tubimit të sotëm. Grupet për të drejtat e armëmbajtjes, së cilat thonë se drejta e tyre garantohet nga kushtetuta, i kërkuan gjykatës së lartë të Virginias ta shpallë jo kushtetues ndalimin e përkohshëm të armëve gjatë tubimit, por gjykata e la në fuqi vendimin e guvernatorit. Grupet ekstremiste kanë përmbytur mediat sociale dhe internetin me mesazhe kërcënuese dhe aludime për dhunë. Kosova dhe Serbia nënshkruan sot me ndërmjetësimin e diplomatëve amerikanë një marrëveshje për rihapjen e linjës ajrore Prishtinë-Beograd pas 21 vjetësh. Nënshkrimi i marrëveshjes u bën në ambasadën amerikane në Berlin dhe është një përpjekje për përmirësimin e lidhjeve ekonomike mes dy vendeve, të cilat nuk po bëjnë përparim në procesin e normalizimit të marrëdhënieve. Nga Prishtina njofton korrespondentja jonë Edlira Placa. Diplomatët amerikanë ndërmjetësuan të hënën nënshkrimin e një marrëveshje midis Kosovës dhe Serbisë për rihapjen e linjës ajrore Prishtinë-Beograd në një përpjekje për përmirësimin e lidhjeve ekonomike midis dy vendeve. Marrëveshja u nënshkrua nga Milun Tivunat, sekretar shtetror në Ministrinë Serbe të Ekonomisë, dhe Set Berisha, drejtori i Autoritetit të Aviacionit Civil të Kosovës, në ambasadën amerikane në Berlin, në praninë e ambasadorit Richard Grenell, një herësh i dërguar i posaçëm i presidentit amerikan Donald Trump për bisedimet e paqes Kosovë-Serbi, si dhe këshilltarit për siguri kombëtare Robert O'Brien.
Zoti O'Brien tha se marrëveshja nënshkruar nga përfaqësuesit e të dyja vendeve paraqet marrëveshje historike, e cila do të trasojë rrugën për gjëra më të mëdha në të ardhmen, ndërsa theksoi se nuk ka pasur fluturime të tilla ndërmjet Kosovës dhe Serbisë tash e 21 vjet. Ai tha se edhe presidenti Donald Trump po e ndjek nga afër këtë proces. Those sorts of air links are the lifeblood of a modern economy. And I believe that the air links now and Këto lloj lidhjesh ajrore janë jetike për ekonominë dhe sipas kompanisë Lufthansa fluturimi do të jetë rreth 23 deri 26 minuta i gjatë në mes të dy kryeqyteteve, ndërsa do të zëvendësojë një rrugë prej rreth 5 orësh me makinë dhe me mungesë sigurie në kufi. Prandaj mendoj se ky lloj transporti efikas do të sjellë punësim, do të përmirësojë klimën e të bërit biznes në të dyja vendet dhe do të ndihmojë zhvillimin e ekonomisë për njerëzit në Kosovë dhe Serbi. Ambasadori Grenell shkroi në rrjetet sociale se presidenti amerikan Donald Trump edhe një herë tjetër mundsoi një fitore historike. Kosova dhe Serbia sot nënshkruan një marrëveshje për të vendosur fluturimin e parë në mes të Prishtinës dhe Beogradit në 21 vjet, shkroi ai. Në Prishtinë, presidenti i Kosovës Hashim Thaçi mirëpriti kërkesën për hapjen e linjës ajrore Prishtinë-Beograd, duke cilësuar si hap të rëndësishëm në procesin e normalizimit të marrëdhënieve në mes të të dyja vendeve. Ky është një hap i rëndësishëm për lëvizjen e qytetarëve dhe procesin e normalizimit, shkroi ai duke shprehur mirënjohjen për këshilltarin Robert O'Brien dhe ambasadorin Richard Grenell për çuarjen përpara të këtij procesi. Ndërkaq kryeministri në largim i Kosovës Ramush Haradinaj tha se nisma për hapjen e linjës së tretë civile ajrore për fluturime komerciale me Serbinë pas Shqipërisë dhe Maqedonisë së Veriut është një hap i madh në përparimin e marrëdhënieve të mira fqinjësore dhe konsolidimin e sovranitetit të Kosovës. Marrëveshjen e mirëpriti edhe sekretari i përgjithshëm i NATO-s Jens Stoltenberg. Ky është një hap i rëndësishëm që do të lehtësojë lëvizjen e njerëzve dhe mallrave në rajonin e Ballkanit Perëndimor. Komandanti i misionit tonë të KFOR-it mban autoritetin për hapësirën ajrore të Kosovës, sipas rezolutës së Këshillit të Sigurimit të Kombeve të Bashkuara 1244. NATO-ja do të mbetet e përfshirë në procesin e gjatë të normalizimit të trafikut ajror në Ballkan, thuhet në reagimin e zotit Stoltenberg. Drejtori i zyrës për Kosovën në qeverinë e Serbisë Marko Đurić tha gjatë ditës se linja ajrore mund të jetësohet pas heqjes së tarifave që Kosova u ka vënë prodhimeve serbe dhe pas rifillimit të bisedimeve në mes të Beogradit dhe Prishtinës. Tarifat prej 100% ndaj mallrave të Serbisë u vendosën në nëntor të vitit 2018 nga qeveria e Kosovës si kundërvënie ndaj fushatës serbe kundër pavarësisë së Kosovës. Serbia kushtozon rihapjen e bisedimeve me heqjen e tyre, ndërsa Prishtina rezistoi trysninë ndërkombëtare për pezullimin e tyre. Për Zërin e Amerikës, Edlira Blaca, Prishtinë. Presidenti i Kosovës Hashim Thaçi dërgoi sot në parlament dekretin me të cilin mandaton kryetarin e lëvizjet vetëvendosje Albin Kurti të formojë qeverinë e re. Me këtë hap fillon edhe rrjedhja e afateve kushtetuese për formimin e qeverisë, një proces ende i paqartë pasi lëvizja vetëvendosje dhe lidhja demokratike kanë dështuar deri tani të merren vesh për ndarjen e pushtetit. Nga Prishtina njofton korrespondenti ynë Besim Abazi. Të hënën pak pas mesdites, presidenti i Kosovës Hashim Thaçi dërgoi në parlamentin e Kosovës dekretin me cilin mandaton kryetarin e lëvizjes vetëvendosje Albin Kurti të themelojë qeverinë e re të Kosovës, më shumë si 100 ditë pas zgjedhjeve të parakohshme parlamentare të 6 tetorit. Ai e bëri këtë vetëm pak orë pasi lëvizja vetëvendosje dërgoi në zyrën e presidentit Thaçi emrin e Albin Kurtit si mandatar për qeverinë e re. Më herët, zoti Kurti tha në një video mesazh në Facebook se kishte dashur që këtë ta bënte pas një marrëveshje me Lidhjen Demokratike të Kosovës. Në mbledhjen konstituive të kuvendit me 26 dhjetor, shkova pa pasur një marrëveshje, edhe te presidenti me 6 janar shkova pa marrëveshje paraprake. Dhe tani, 2 javë pas atij takimi 4 minutësh, ende nuk kemi marrëveshje për qeverinë e re. Të dashur qytetarë, ne sot po e dërgojmë propozimin tonë me shkresë të presidentit. Ai theksoi se lëvizja vetëvendosje nuk e ka pranuar propozimin e fundit të drejtuesve të Lidhjes Demokratike të Kosovës që kërkonin postin e kryetarit të parlamentit që e mban Glaukoniusa nga kjo lëvizje, por është treguar e gatshme për takimet më tepër me synimin gjetjen e alternativave tjera që do të ishin të pranueshme për të dyja palët. E theksoj përsëri, nuk mund të kthehemi në të kaluarën, nuk mund të kthehemi në vitin 2019. Ata se kanë pranuar propozimin tonë të fundit, ndonë se ndryshe nga dakordimi nuk e trajtuan fare në këshillin e tyre të përgjithshëm. Qëndrimi se takohemi vetëm për ceremoninë e nënshkrimit të marrëveshjes, pra qasja merre ose lëre, do të thotë lëre.
Unë besoj se ne mund të kthehemi dhe e kemi detyrim ndaj të gjithë jush që të kthehemi në tavolinë e bisedimeve, për të mos dalë nga ajo deri në gjetjen e një gjuhë të përbashkët dhe arritjen e marrëveshjes sonë. Ne, si lëvizje vetëvendosje, kemi marrë mandatin ta bëjmë qeverinë që ju e dëshironi, e që vendit i duhet me aq urgjencë, as më shumë e as më pak. Propozimi i emrit të mandatarit të bë vetëm një ditë pasi që presidenti tha që i bëri thirrje zotit Kurti të marrë ose të refuzojë mandatin. Prandaj shpresoj që nuk do të kaloj kohë e gjatë që dhe zoti Kurti të reflekton kuptimin e pranimit të nominimit që është vullneti i partisë së tij dhe elektoratit të tij. Në rrethona tjera duhet ta deklaroj refuzimin. Nuk pati një reagim të menjëhershëm nga Lidhja Demokratike e Kosovës, e cila ka paralajmëruar për nesër e martë të mbledhë kryesinë e saj për të diskutuar gjendjen e re të krijuar pas mandatimit të zotit Kurti. Gjatë javës së lën pas të dyja partitë kanë shkëmbyer oferta dhe kundëroferta, po pa lëvizur nga vendnumërimi. Sidoqoftë, nga dita e sotme ka filluar të rrjedhë afati prej 15 ditësh, gjatë cilave zoti Kurti duhet të sigurojë miratimin e qeverisë së tij në Parlamentin e Kosovës. Nëse dështon, atëherë do të ketë një mundësi të dytë që presidenti të ofrojë kandidati tjetër brenda 10 ditësh të formojë qeverinë e re të Kosovës. Nëse edhe kjo dështon, atëherë vendi duhet të shkojë në zgjedhje të parakohshme parlamentare jo më larg se 40 ditë më vonë. Gjatë ditës së ardhshme duhet të pritet të shihet nëse partitë politike do të jenë në gjendje të tejkalojnë një mundësi të tillë dhe të shmangin zgjedhjet apo të gjejnë zgjidhje për të tejkaluar bashkëlëkun aktual politik në Kosovë. Për Zërin e Amerikës, Besim Abazi, Prishtinë. Në Shqipëri, Prokuroria e Posaçme Antikorrupsion nisi sot marrjen në pyetje të një grupi personash lidhur me koncesionin e sterilizimit të pajisjeve kirurgjikale pas denoncimit bërë nga Nisma Thurje, e cila depozitoi një kallëzim pak javë më parë. I pari që u mor sot në pyetje ishte mjeku Artan Koni, i cili pak javë më parë ishte pjesë e Nismës Thurje kur u depozitua kallëzimi penal, me argumentin se koncesioni linte hapësira të forta për të dyshuar për një çështje korruptive, ku janë përfshirë sipas Nismës Thurje shumë zyrtar dhe ish zyrtar, mes tyre edhe ish ministri i Shëndetësisë Ilir Beqaj. Mjeku Koni ka deklaruar publikisht se sipas tij koncesioni përfshin kosto shumë të larta që do të mund të përballoheshin nga vetë strukturat shtetërore shumë më lirë. Koncesioni u dha në vitin 2015 një konsorciumi ku pjesën më të madhe kishte një kompani e vogël e një emigranti shqiptar në Itali, Ilir Rapaj, për të cilin në atë kohë u tha se kishte patur kontakte të vazhdueshme me ministrin e kohës Beqaj përpara se të bëhej fituesi i koncesionit. Në vitin 2017, Prokuroria e Tiranës i mbylli hetimet për këtë çështje, duke deklaruar se nuk kishte gjetur element të veprës penale. Në Shqipëri, studiues të ekonomisë thonë se tërmeti thelloi varfërinë ekzistuese dhe devijoi një pjesë të fondeve buxhetore, por ata vlerësojnë se edhe para tërmetit ekonomia kishte një seri problemesh si borxhet e mëdha dhe mungesën e investimeve të huaja. Korrespondenti ynë Iliriana Golli bisedoi me 2 ekspertë ekonomisë mbi sfidat gjatë vitit 2020. Ekspertë ekonomisë vlerësojnë se rishikimi i buxhetit të shtetit edhe në ndikimin e pasojave të tërmetit tregon vetvetiu profilin që pritet të ketë ekonomia e Shqipërisë gjatë këtij viti, si vjet mbyllen 2 projekte të mëdha investuese, rrjeti i gazit TAP dhe kaskada e hidrocentraleve mbi Devol, dhe nuk ka më investime të mëdha direkte me rëndësi në Shqipëri. Në thelb investimet më të mëdha vazhdojnë të jenë akoma partneriteti publik-privat në disa projekte madhore, mbrapa të cilave natyrisht ka akoma shumë pikpyetje për sa i përket transparencës, eficiencës ekonomike, përputhjes tyre me projektet prioritare të zhvillimit strategjik të vendit. Natyrisht që 2020 është një vit me pikpyetje, do thoya, për sa i përket edhe realizimit të objektivit të rritjes 4%, po mbi të gjitha vazhdimit procesit të uljes papunësisë, rritjes konsumit. Studiuesit mendojnë se ekonomia shqiptare nuk lë vend për optimizëm në ndonjë fushë, por disa elemente strukturore janë për të shqetësuar, si rritja ekonomike jo cilësore dhe minimale jo gjithëpërfshirëse, paksimi i importe-eksporteve, pra thellimi i deficitit tregtar, ndërkohë që gjithçka do të ndikohet nga thellimi i krizës dhe varfërisë që shkaktoi tërmeti 26 nëntorit. Tërmeti pastaj ka një kosto shumë të madhe shtesë për ekonominë, sepse
ka një pjesë rëndësishme të pasurisë kombëtare, qoftë pasurisë private, por dhe të sektorit publik, e cila është zhbërë, është dëmtuar rënd dhe për pasojë gjithë kjo lloj kostoje nuk shkon për zgjeruar aktivitetet ekonomike apo pasurinë e individëve, por për të rikuperuar atë dëm të madh që është krijuar. Kështu që nga kjo pikpamje, kostot shtesë që ne do të jemi detyruar për të paguar nuk mund të kontribuojnë në zgjerimin të mëtejshëm të kapaciteteve prodhuese të ekonomisë dhe për pasojë, si thua, ta vendosë ekonominë në një trajektore më të lartë të rritjes saj. Ekonomia shqiptare është e vogël dhe e paqëndrueshme, vlerësojnë ekspertët, dhe ajo ndikohet menjëherë nga ngjarjet papritura si përmbytjet e tërmetet, grindjet politike apo qoftë dhe këmbimet e madrave valutave në tregjet botërore. Ndërkohë që mungojnë investimet dhe punësimet e mëdha, konsumi në familjet shqiptare ka mbërritur tashmë në kufijtë e mbijetesës. Shifra e fundit për sa i përket konsumit në Shqipëri rezultojnë që familjet shqiptare, pjesa dërmuese e tyre, të ardhurat kryesore që kanë vazhdojnë të shpenzojnë vetëm për ushqim, pra për në kushtet e ekzistencës. Ndërkohë që po të krahasohemi edhe me vendet e rajonit apo edhe me vende të tjera, natyrisht jemi shumë ulët për sa i përket mundësive të një familje shqiptare për të bërë jetë normale. Sipas studiosëve të ekonomisë shqiptare, është nevojë urgjente ristrukturimi i investimeve të huaja direkte me kapitale më cilësore. Ata këmbgulin se Shqipëria nuk duhet të mbështesë shpresat e konferenca donatorëve për tërmetin apo programe që mund të vinë nga Bashkimi Evropian, por duhet të vënë në lëvizje burime të brendshme. Fondet që janë krijuar nga donatorët kanë qenë gjithmonë shumë modeste në raport me nevojat serioze që ka ky proces i rimëkëmbjes së ekonomisë vendit. Kështu që unë mendoj që ne duhet kërkojmë në radh parë për burime të brendshme të reja, të cilat mund të përdoren për të dyfishuar ndoshta kapacitetin investues të ekonomisë. Ndërsa fondet e donatorëve mund të japin një ndihmës, mund ta zbusin problemin, por nuk janë ata instrumenti kryesor për të realizuar ata ambicie dhe program të madh ambicioz të rimëkëmbjes. Studiosit theksuan se Banka Botërore dhe institucionet e tjera financiare ndërkombëtare kanë parashikuar një ulje të rritjes ekonomike të Shqipërisë për këtë vit, ndërsa pagesat për ndërtim banesash për të pastret nga tërmeti janë pjesë e zbutjes varfërisë së thelluar, po jo zhvillimit ekonomik të vendit, ndërkohë që vendet fqinje kanë ecur shumë përpara se i takon rritjes së konkurrueshmërisë, uljes së taksave për prodhuesit dhe subvencionimit në ekonomitë vendase. Për Zërin e Amerikës, Iliriana Golli, Tiranë. Kryeministri i Shqipërisë Edi Rama nisi sot një vizitë zyrtare në Ukrainë në cilësinë e kryesuesit të radhës të OSBE-s në Kiev. Zoti Rama pati takime me autoritetet më të larta të vendit. Ai tha se vizita e tij e parë si kryetari i radhës së OSBE-s në Ukrainë nuk ishte rastësore, por se ishte dëshmi e rëndësishme për rëndësinë e madhe të trajtimit të krizës në dhe rreth Ukrainës, e cila, siç u shpreh ai, mbetet çështja më kryesore për sigurinë dhe stabilitetin në Evropë sot. Në konferencën për shtyp me ministrin e jashtëm Ukrainës Vadim Pristajko, zoti Rama tha se ndërsa rreth kësaj çështjeje diskutohet në nivele të ndryshme, ajo që mbetet thelbësore çdo ditë është jeta e njerëzve dhe vështirësitë me të cilat duhet të përballen të gjithë ata që jetojnë në zonat e konfliktit, dhe se pikërisht ata do të jenë në fokus të presidencës shqiptare të OSBE-s për të garantuar ndalimin e zjarrit dhe një armëpushim të qëndrueshëm. Zoti Rama pritet vizitojë nesër Ukrainën lindore për të parë situatën në terren. Vizitat e tij të ardhshme si kryetari i radhës së OSBE-s pritet të jenë në Moskë dhe në Washington. Autoritetet shëndetësore në Kinë konfirmojnë se në qytetin Wuhan janë identifikuar 136 raste të reja infektimi me virusin e ri të organeve të frymarrjes. Kjo e çon në 200 numrin e përgjithshëm të pacientëve. Për të kufizuar përhapjen e sëmundjes, shumë vende kanë filluar ekzaminimin e udhëtarëve në aeroporte. Koronavirusi, që ka simptomat e një gripi, është i ngjashëm me atë SARS, i cili u përhap në vitin 2003 në Kinë, duke shkaktuar vdekjen e 800 njerëzve. 3 persona humbën jetën në Kinë nga një virus i ri i rrugëve të frymarrjes. Komisioni shëndetësor komunal në qytetin Wuhan, ku edhe besohet se ka zanafillën koronavirusi, deklaroi se numri të prekurve është rritur në 200, duke përfshirë 2 raste të reja në Pekin dhe një në Shenzhen në jug të Kinës. Njoftohet se shumica e rasteve janë të leta. Mjekët e qytetit Wuhan i shtati për nga numri i banorëve, përmes rrezatimeve po mundohen të identifikojnë rastet e dyshuara për pneumoni.
Autoritetet shëndetësore bëjnë thirrje për kujdes, por thonë se nuk ka arsye për panik. Për momentin, pacientët në klinik kanë simptomat e lehta. Kemi kontrolluar 763 persona dhe prej tyre 681 janë liruar. Me aplikimin e masave të ndryshme parandaluese, situata mund të kontrollohet. Organizata botërore e shëndetësisë njoftoi në Twitter se ka prova të kufizuara të bartjes së virusit nga një person tek një tjetër, por nuk sugjeron që të ndalohen udhëtimet në Kinë. Ekspertët në Kinë dinë pak për virusin e ri, sidomos për mënyrën e bartjes. Dyshojnë se përhapja e virusit u bë nga një dyqan i ushqimeve të detit në Wuhan, në të cilin shitej mish i kafshëve tjera si shpend, brejtës dhe lloje tjera. Por disa pacient thonë se nuk ishin klient. Qendra Amerikane për parandalimin dhe kontrollin e sëmundjeve filloi ekzaminimin e udhëtarëve nga Wuhan në 3 aeroporte: San Francisco, Los Angeles dhe New York. Aeroportet në Japoni, Tajland, Kore e Jugut dhe Singapur po veprojnë një lloj. Autoritetet e shëndetit në Kinë dhe SBA janë të shqetësuar sepse pritet që shumë kinez të udhëtojnë drejt Kinës për vitin e ri hënor që fillon më 25 janar. Koronavirusi është pjesë e një familje të gjerë virusesh që mund të shkaktojnë sëmundje si një e ftohur e deri në sindrom akute në rrugët e frymarrjes. Gripi SARS, që filloi po ashtu në Kinë, shkaktoi vdekjen e 800 personave para 17 viteve. Ndotja e mjedisit vret 3 herë më shumë njerëz se sa sida, tuberkulozi dhe malaria të marra së bashku, sipas vlerësimeve më të fundit. Ajo është një nga shkaqet kryesore të vdekjeve, por çështja e ndotjes është lënë pas dore në pjesën më të madhe të botës, me gjithë numrin e madh të viktimave që shkakton. Ajri dhe uji ndotur, helmimi nga plumbi dhe vendet e ndotura të punës llogaritet se kanë shkaktuar vdekjen e 8.3 milion njerëzve në vitin 2017. Ky është një numër shumë i madh se sa i vdekjeve të shkaktuara nga duhani, alkooli dhe droga. Numri i vdekjeve nga ndotja është më i lartë madje edhe se ato të shkaktuara nga dieta, sëmundjet infektive dhe luftrat. Por kjo çështje merr më pak vëmendje se të gjithë shkaktarët e tjerë të vdekjeve në pjesën më të madhe të botës. Këto të dhëna janë pjesë e një raporti të ri të Aleancës Globale për Shëndetin dhe Ndotjen, në publikimin e të cilit janë përfshirë studiues, Ministritë e Shëndetësisë, OJQ dhe Kombet e Bashkuara. Raporti thekson se kriza globale e shëndetësisë vërtet është ende nënvlerësuar, nuk trajtohet mirë dhe nuk merr fonde të mjaftueshme. Raporti thotë se ndotja nga burimet tradicionale si sobat dhe sistemet e dobta të ujrave të zeza po bie, ndërsa ndotja moderne nga fabrikat, automjetet dhe kimikatet toksike është në rritje. Zonja Kupka thotë se investimet ndërkombëtare janë përqendruar në trajtimin e ndotjes tradicionale. Ka patur shumë investime në përmirësimin e furnizimit me ujë dhe kanalizimet, kështu që numri i vdekjeve nga këto burime po bie, ndërsa ndotja nga elementet modern nuk ka marrë të njëjtën sasi fondesh dhe vëmendje. India dhe Kina kishin numrin më të lartë të vdekjeve të lidhura me ndotjen, të pasuara nga Nigeria, Indonezia dhe Pakistani. Shtetet e Bashkuara radhiten në vendin e 7. Ka vende nga pothuajse çdo rajon i botës që janë në listën e vendeve me numrin më të lartë të vdekjeve nga ndotja. Të gjitha rajonet janë të ndikuara nga kjo. Nuk ka rëndësi se ku je. Ndotja e ajrit ishte vrasësi kryesor, duke përbërë 40% të numrit global të vdekjeve. Zonja Kupka thotë se lajmi i mirë është se tashmë ekzistojnë masa që mund të ndihmojnë në zvoglimin e ndikimit të ndotjes. Ne shohim një grup problemesh që nuk janë vetëm për një vend. Ka gjëra me kosto efektive që vendet, komunitetet, qytetet mund të bëjnë për të paksuar sëmundjet e shkaktuara nga ndotja. Autoritetet mund të miratojnë dhe të zbatojnë rregulla për kontrollin e çlirimit të gazeve të dëmshëm nga automjetet dhe oxhaqet, përdorimin e pajisjeve personale mbrojtëse për punëtorët dhe masa të tjera që tashmë janë në fuqi në shumë vende. Këto ishin materialet e përgatitura për ditarin e sotëm. Të internetit zëriamerikës.com si dhe në Facebook. Mirupafshim.